Fronti al-Nusra, degëzimi sirian i Al-Qaedës, kërcënoi me sulmin e të gjithë botën vendet e koalicionit të drejtuara nga Washingtoni që zhvillojnë sulme ajrore kundër xhihadistëve në Siri. Këto shtete kanë kryer një veprim të tmerrshëm që do t'i vendosë në listën e shenjestrave forcave xhihadiste në të gjithë botën. Paralajmëroi Abu Firtash al-Suri, zëdhënës i al-Nusras, në një video të shpërndar në internet. Sipas al-Shurit, këto sulme zhvillohen nga boshti i së keqes, të drejtuar nga kaubojcat amerikan. Koalicioni drejtuar nga SBA-ja dhe aliatët e saj arab kryen që prej 23 shtatorit sulme ajrore në Siri kundër pozicioneve të organizatës ekstremiste e Shteti Islamik ISIS, por kanë shenjestruar gjithashtu edhe Frontin al-Nusra, grup xhihadist i cilësuar si organizatë terroriste nga Washingtoni. Sipas OEQ-ve, al-Nusra ka humbur 57 luftëtar gjatë këtyre sulmeve.